Ajo që duhet qytetarët të dëgjojnë për nesh është se në radhë parë nuk do të ketë më rritje taksash. Dhe në radhë dytë, me buxhetin e vitit të ardhshëm, do të rrisim pagat dhe pensionet. Mbetet ende për tu saktësuar në detaje plani i rritjes së pagave, por çka mund të them me plot gojen pa asnjë dyshim, është se ne do të rrisim pagat më shumë se që ka rritur qeveria pararse në çdo vit të saj. Pra do të jetë rritja më e lartë e pagave në vit. Dhe besojmë shumë që nuk është vetëm në aspektin financiar, po dhe në aspektin moral, një mas e domosdoshme në këtë moment. Në aspektin moral, sepse përtej zhurmës Kazanit, ne duhet të pranojmë dhe jemi të vetëdijshëm që reformat nuk do të kishin pasur as ritmin dhe as impaktin e tyre nëse ne nuk do të kishim pasur mbështetjen e shumicës dërmuese të popullit. Di vetëm t'ju them një gjë, asnjë qeveri në 25 vjet nuk ka ndarë në fund të një llogarie vjetore 100 milion dollar për njerëzit. Janë 100 milion dollar që ne do t'i ndajmë nga arka e përbashkët e shtetit dhe do t'i kalojmë në arkën e buxhetit të çdo familje shqiptare në formë rritje rrogash dhe rritje pensionesh. Jemi të vetëdijshëm nga njëra anë që 20% të rimbursimit të VSH-s për fermerët është një kosto shumë e lartë për buxhetin e shtetit, por e kemi marrë përsipër të kostot duke e konsideruar një incentiv të formalizimit të bujqësisë, ndërkohë që me patjetër duhet stabilizojmë skemën e rimbursimit e cila duhet ta pranojmë nuk është plotësisht eficiente dhe nuk funksionon njësoj për të gjithë. Ne ja kemi dalë që të hymë tani më në momentin kur fillojmë uljen e borxhit dhe për herë të parë pas kush e di sa vitesh borxhi publik i Shqipërisë është 9-70%.